Ju përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ lajmesh në ekranin e televizionit rajonal 6+1 Vlora. E gjithë bota duket se i druhet një lufte fatale mes Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Iranit. Pikërisht Irani këtë të mërkur ka sulmuar dy baza ushtarake amerikane në Irak. Pas sulmit erdhi dhe reagimi i presidentit të Shtetet e Bashkuara të Amerikës Donald Trump, i cili kujtoi kundërshtarëve të tij se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhe ushtrin më të fortë në botë. Teksa bota i druhet një lufte fatale mes SBA-s dhe Iranit, këtë të mërkur Irani sulmoi dy baza ushtarake amerikane në Irak. Një sulm ky i konfirmuar edhe nga Pentagoni kundër të tjera, u tha se po punohet për vlerësimin e dëmeve. Nisur nga çfarë raportohet aktualisht, thuhet se u përdorën dy lloje raketash balistike për të goditur kështu bazat ushtarake të SBA-s në Ain al-Sad në Irakun perëndimor, si dhe gjithashtu rreth Elbiret në Irak ose Kurdistan. Shumica e tyre thuhet të kenë qenë 13 të tilla e ishin të tipit Fateh 110 që mund të udhëtojnë 180 milje ose thënë ndryshe rreth 300 kilometra. Po kështu pretendohet të jetë përdorur edhe Kiam-1, një raket balistike kjo me rreze të shkurtër e prodhuar nga Irani e cila mund të udhëtoj 500 milje. Kujtojmë se edhe kur u lançua raketa Fateh 110, ministri iranian i mbrojtjes brigadieri general Amir Hatami e përshkroi këtë si 100% të bërë në vend e shkathët, taktike dhe drejtuar me precizion. Pas sulmit në fjalë erdhi edhe reagimi i presidentit të SBA-s Donald Trump, i cili u kujtoi kundërshtarëve të tij se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ushtrinë më të fortë në botë. Në të njëjtën kohë, presidenti i Iranit tha se përgjigje përfundimtare e vendit të tij ndaj vrasjes së Soleimanit do të ishte dëbimi të gjitha forcave amerikane nga rajoni. Ndërkohë, Pentagoni në Amerikë po vlerëson nëse sulmi me raketa ishte kufiri i përgjigjes së Iranit dhe i kalibruar për të siguruar që nuk do të shkaktonte dëme të konsiderueshme materiale apo edhe jetë njerëzish. Ekziston gjithashtu pyetje në lidhje me aftësitë e synimeve të Iranit, të cilat mund të kenë ndikuar në zonat të cilat u goditën. Presidenti Iranit Hasan Rouhani tha këtë të mërkur se përgjigja përfundimtare e vendit të tij ndaj vrasjes së Qasem Soleimani do të ishte dëbimi të gjitha forcave amerikane nga rajoni. General Soleimani luftoi në mënyrë heroike kundër ISIS, Al-Nusra dhe Al-Qaeda. Nëse nuk do të ishte lufta e tij kundër terrorit, kryeqytetet evropiane do të ishin në rrezik të madh tani. Përgjigja jonë përfundimtare për vrasjen e tij do të jetë largimi të gjithave forcave amerikane nga rajoni, shkruan presidenti i Iranit Hasan Rouhani në rrjetet sociale. Ndërkohë që edhe ministri i jashtëm iranian Javad Zarif ka reaguar pas sulmeve ndaj dy bazave amerikane, ai tha se sa i takon Shteteve të Bashkuara, tashmë ata duhet i thërrasin mendjes, duke përshëndetur kështu reagimin e Iranit pas sulmit amerikan që vrau generalin Qasem Soleimani. Ne u treguam të gjithëve që nuk jemi Shtetet e Bashkuara, nuk duam luftë, u shpres Zarif për gazetarët në Teheran të mërkurën. A i gjithashtu tha se tani varen nga Shtetet e Bashkuara që t'i thërasin mendje se të ndalojnë aventurën në këtë rajon. Ne nuk e filluam këtë proces të përshkallëzimit. Shtetet e Bashkuara zhvilluan një luftë ekonomike kundër Iranit. Zarif tha që numri njerëzve në rrugët e shumë qyteteve iraniane gjatë ditëve të fundit ishte i pashembullt, duke i quajtur turmat një det të njerëzimit. Raketat që u lëshuan mëngjesin e kësaj të mërkure goditën pranë konsullatës amerikane në Erbil, por jo vetë konsulatën, me gjithse edhe mund të kishte ndodhur kështu. Zyrtarët thanë se nuk ka pasur viktima të SBA-ve si rezultati sulmeve që janë bërë kundër bazave amerikane. Pentagoni po vlerëson se ky ishte kufiri përgjigjes së Iranit dhe i kalibruar për të siguruar që nuk do të shkaktonte dëme të konsiderueshme sipas një burimi brenda tij. Ekzistojnë gjithashtu pyetje në lidhje me aftësinë e synimeve të Iranit, të cilat mund të kenë ndikuar në zonat që u goditën. Ne mund ta kishim bërë dhe nuk e bëm atë, është mesazhi që iranianët u duk se po dërgonin, u shprej një zyrtari Departamentit të Shtetit Amerikan. Një avion Boeing 737 me 176 persona në bord është rrëzuar mëngjesin e sotëm në Iran. Asnjë nuk ka mundur të mbijetoj, duke konfirmuar shtu vdekjen e 167 pasagjerve si dhe 9 pjestarve të ekuipajit. Ambasada Ukrajinas e bëri me dije se avioni është rrëzuar për shkak të një defekti në motor.
Një avion Boeing 737 me rreth 180 pasagjerësh rrëzuar në Iran. Avioni u rrëzua më njëherë pas ngritjes nga aeroporti Imam Khomeini në Teheran, të mërkurën në orët e para të mëngjesit sipas orës lokale. Detajet e reja kanë dalë nga rrëzimi i avionit ukrainas në Iran, ku humbën jetën 167 pasagjerë, si dhe 9 pjesëtar të ekuipazhit. Sipas mediave iraniane, avioni ukrainas me pasagjerë u rrëzua për shkak të problemeve teknike. 3 britanik dhe 73 kanadez janë mes 176 personave të vrarë, kur Ukrainian Airlines Boeing 737 u përplas në Teheran pa kor pas sulmit iranian mbi bazat raketore amerikane. Avioni u rrëzua më njëherë pas ngritjes nga aeroport Imam Khomeini në Teheran të mërkurën në orët e para të mëngjesit, kjo sipas orës lokale. Ambasada ukrainase në Iran bën me dije se avioni pasoi një defekt në motor. Sipas ambasadës ukrainase, rrëzimi i avionit në Iran nuk ka lidhje me terrorizmin. Do të vijojmë te edicioni informativ lajmesh me të tjera informacione. Reforma zgjedhore është një nga prioritetet kryesore të Partisë Demokratike për të zbatuar gjatë këtij viti. Sipas ish deputetes së Partisë Demokratike të Vlorës Nata Meçorapaj, reforma zgjedhore zgjidh edhe krizën që ka përfshirë vendin. Aprovimi i reformës zgjedhore do të sjellë ndryshime që do të parashtrojnë zgjedhjet lokale dhe kombëtare, që do të mbahen në të njëjtën datë sipas ish deputetes. Reforma zgjedhore është një nga prioritetet kryesore të Partisë Demokratike për të zbatuar gjatë këtij viti. Kjo parti dhe alatët e saj pritet që të prezantojnë shumë shpejt propozimet e tyre. Sipas ish deputetes së Partisë Demokratike të Vlorës Nata Meçorapaj, reforma zgjedhore zgjidh krizën që ka përfshirë vendin. Aprovimi i reformës zgjedhore do të sjellë ndryshime që do të parashtrojnë zgjedhje lokale dhe kombëtare, të cilat të mbahen në të njëjtën datë. Si pas ish deputetes. 2020-ën, Partia Demokratike e nisë së pari me draftin përfundimtar për reformën zgjedhore. Mendoj që kjo është çelësi kryesor që zgjidh krizën politike në Shqipëri, që tashmë ka përfshirë vendin, një krizë e cila i ka tejkaluar jo vetëm kufijt e Shqipërisë, por është bërë një krizë ku shqetësimet e cilës janë përcjellë deri në Bashkimin Evropian. Mendoj që kalimi dhe aprovimi i reformës zgjedhore do të sjellë ndryshime të cilat më pas do të pasojnë me zgjedhjet e parakoshme, qendrore dhe lokale, që janë dhe një nga përcaktuesit kryesor të cilët Partia Demokratike i ka vendosur qëllim vetes vetë, por kryesore është dhe që është një qëllim kombëtar tashmë. Dy palë zgjedhje brenda një dite, me kalimin, besojmë, në janar të reformës zgjedhore, shkurti do të ketë të tjera zhvillime dhe pranvera do të na sjellë me dy palë zgjedhje. Ndërkaq nga çështjet kryesore të diskutuara në takimin e fundit të muajit dhjetor me kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare Lulzim Basha, gjithçka u fokusua edhe tek tërmeti që përfshiu vendin. Diskutimi kryesor kishte fokusin mbi situatën e tërmetit, në të cilën ka një mungesë dhe neglizhencë të gjithë shtetit për të marrë, përpos pjesës së propagandës dhe arrogancës e cila vazhdon akoma dhe me tepruar, me egzageruar. Por gjithsesi fatkeqësia është një ndër ato elemente të cilët nuk duhet bërë as politik dhe nuk është as momenti për të bërë jo vetëm politikën, por edhe për të pasur hamendësime të ndryshme në mënyrën e perceptimit se si vazhdon situata post tërmetit. Një nga pjesët kryesore ishte dhe ajo se çfarë kishte bërë Partia Demokratike rrugëtimin e 2019-s dhe sfidat që e presin për vitin e ri, për 2020-ën. Perspektivat, objektivat kryesore të Partisë Demokratike, fokusi kryesor i saj, programet dhe gjithçka tjetër që do të na bëjë gjithëve së bashku, gjithë strukturat në nivele lokale dhe qendrore që të jemi shumë herë më të mobilizuar dhe me objektiva të mirë përcaktuara. Grupi i punës së opozitës së bashkuar për reformën zgjedhore i ka mbyllur tashmë të gjithë kapitujt përveç çështjes së financimit të partive. Në kampin opozitar ka dy propozime sa i përket financimit. Partia më e madhe opozitare, PD-ja, kërkon që financimi partive të jetë 100% nga shteti. Ndërkohë më shumë se një nga partitë aleate të Partisë Demokratike kërkon që të ketë një formulë mikse. Është pikërisht kjo pikë që po diskutohet deri në momentet e fundit, ndërsa ndryshimi i sistemit zgjedhor do të jetë objekt diskutimi në kodin e ri elektoral. Dita e mërkurë vijon të jetë pushim për tragetet që operojnë në linjën Vlorë-Brindisi, edhe pse në këtë linjë tashmë ka hyrë dy operator, grafiku vijon të mbetet i njëjtë. Por qytetari i Vlorës duhet që të marrë masa për të ndryshuar sa më shpejt trafikun dhe grafikun me qëllim që asnjë ditë të mos e lërë kalatën bosh dhe pa tragedi.
e mërkur avion të jetë pushim për tragetet që operojnë në linjën Vlorë-Brindisi, edhe pse në këtë linjë ka dy operatorë. Për të theksuar është fakti se tragetet gjatë kësaj të mërkure, siç ndiqni edhe nga pamjet në ekran, e kanë patur pushim. Dhe jo për fajt të tyre, është pikërisht porti detar i Vlorës, ai i cili nuk ka ndryshuar grafikun e operimit të tragedeve në linjën Vlorë-Brindisi. E mërkura e ka gjetur pushim këtë institucion, si dhe të boshatisura, kalatat e porti detar të Vlorës. Në linjën Vlorë-Brindisi janë dy tragete që kryejnë këtë itinerar, ndërsa historikisht e mërkura ka qenë pushim. Dhe me të drejtë, të dyja kompanitë duan një ditë pushim në javë, por porti detar, si regulator, duhet që të marrë masa, me qëllim që porti i Vlorës dhe kalata e tij të mos mbetet asnjë ditë pa traget. Kështu institucioni portual duhet të ndryshojë grafikun me qëllim që një kompani ta bëjë pushim në një ditë javës, por kalata të mos mbetet asnjë ditë bosh dhe pa traget. Burime pranë dy kompanive që operojnë në portin detar të Vlorës konfirmojnë për televizionin se janë të gatshëm që të gjejnë konsensusin për ditën e pushimit me qëllim që porti detar të Vlorës të mos i mungojë shërbimi në asnjë ditë javës. Tashmë i mbertet institucionit portual që të marrë masa duke ndryshuar grafikun me qëllim që kalata të mos mbetet asnjë ditë bosh. Shpërblimi i fund vitit është rrequr thuajse nga të gjithë pensionistët. Drejtoria Rajonale e Sigurimeve Shoqërore në Vlorë konfirmon se nuk ka pasur asnjë problem në këtë drejtim. Edhe nëse nuk të rishet në kohë, shpërblimi nuk digjet, ai mund të rishet nga pensionistët deri në 3 vite. Shpërblimi fund vitit është rrequr thuajse nga të gjithë pensionistët. Drejtoria Rajonale e Sigurimeve Shoqërore në Vlorë konfirmon se nuk ka pasur problem në këtë drejtim. Si pas shefes së degës e kontributeve në këtë institucion Leonora Liraj, shpërblimi është marrë bashkë me pensionin, dërsa përfitues kanë qenë edhe pensionet e reja. Po, është e vërtet që shpërblimi i pensionistëve në bazë të aktit normativ të qeverisë të datës 24/10/2019, filloi dhe u aplikua qysh para vitit të ri, me afat shumë të zgjatur të punonjësve të postës, të cilët punuan dhe me dy turne për pagesën e tyre. Vazhdoi normalisht, ne kemi inspektuar vetë edhe para vitit të ri dhe pas vitit të ri, edhe të gjithë ambientet ku paguhet shpërblimi në për qëndrat e pagesës, dhe kemi parë që një fluks ka qenë pak më i madh para dite, kurse në bazë dite po thuaj se fluksi ishte i rëndë dhe s'kishte njerëz fare. Do të thotë që ata e kanë marrë lirshëm shpërblimin. Ato ditët e para ishte pak më ndryshe, por pastaj ka ecur normalisht. Tani ecën normalisht, patjetër që pas datës 6 që filloi normalisht pagesa e pensioneve, ata e marrin me tërheqjen e masës së pensionit për muajin janar, tërheqën dhe shpërblimin ata personat të cilët nuk e kanë tërhequr vitin e kaluar. Kështu që është shumë e normalizuar gjendja dhe nuk ka probleme për tërheqjen e shpërblimit. Problemi që ndronte pensionet të cilat lidhen pensionet për herë të parë në muajin dhjetor dhe nuk e mund ta merrin dot shpërblimin, sepse pagesa e muajit dhjetor, duke qenë me ditë të caktuara, për shkak një pensioniste fillon pensionin datën 20 dhjetor, i takon shpërblimi, sepse akti normativ doli në datën 24 dhe i përfshin të gjithë pensionet e lidhura deri duke përfshirë dhe datën 24. Ata në janar, ne hedhim diferencat e muajit dhjetor, hedhim dhe shpërblimin dhe detyrimisht marrin diferencat e dhjetorit, marrin janarin, marrin dhe shpërblimin. Pra dhe pensionet e reja të lidhura në dhjetor, që do ta marrin pensionin për herë të parë në janar, e kanë të hedhur nga ana e sigurimeve shoqërore shpërblimin. Nuk u mbet shpërblimi. Më thonë dhe kjo është zgjitur nëpërmjet sistemit duke u hedhur në mënyrë automatike. Unë jam duke kaluar pensionet e muajit dhjetor të fundit, sepse pjesa e 15 ditësh i parë është lidhur dhe ne shikojmë gjitha faturat, bëjmë dhe hedhjen e përfitimit prej 3000 lekësh të reja, të cilat i takon çdo pensionisti në masën e pensionit. Nuk kemi patur probleme ose shqetësime nga qytetarët, ose ndonjë ankesë, nuk është hedhur shpërblimi, jo. Deri tani që flasim, jo, absolutisht. Edhe nëse nuk të rishet në kohë, shpërblimi nuk digjet.
ai mund të të rishet nga pensionistët deri në 3 vite. Është bërë tashmë si ta them ndryshe si rutinë që të gjitha shpërblimet para disa vitesh digjeshin me kalimin e vitit, por 3 vitet e fundit shpërblimet qytetarët qoftë si kanë marr, ata i marrin bashkë me pensionin, nuk digjet asnjë shpërblim. Është me vendim në çdo brenda afatit 3 vjeçar, sepse në bazë të ligjit 7703 të sigurimeve shoqërore, neni 62 lejon çdo qytetar, çdo pensionist të tërheqë pensionin jo më shumë se 3 vjet. Nga dita e paraqitjes pranë qendrës paguese. Do të thotë që për këto 3 vjet ai ka të garantuara pensionin, ka të garantuara edhe të gjitha shpërblimet që ka dhënë qeveria. Merren të treja bashkë, qoftë një qytetar nuk i ka tërhequr 36 muaj 3 vjet, i merr të gjithë shpërblimet tek pjesa që ai ka përfituar. Jo, nuk hiqet. Infrastruktura rrugore në Vlorë vijon që të mbetet problematike. Vazhgimi televizionit 6 plus një Vlora shkryk të të mërkur në nga lagjet më të populluara në qytetin e Vlorës. Bet fjalë për lagjen Kume që ka një numër të konsiderushëm familjesh, por këto të fundit janë detyruara që të ndeshen dhe të përballen për çdo ditë me problemet në infrastrukturë. Infrastruktura rrugore në Vlorë vijon që të mbetet problematike. Vëzhgimi televizionit 6 plus një Vlora shkryer këtë të mërkur në një nga lagjet më të populluara të qytetit. Nuk mund të quhet si periferi, por pamje të japin këtë përshtypje. Kjo është lagja Kume, që ka një numër të konsiderueshëm familjesh, por këto të fundit janë të detyruara që të ndeshen dhe të përballen çdo ditë me këtë infrastrukturë që është shumë problematike dhe të jetë amortizuar. Banorët e lagjes Kume çdo ditë kalojnë në këtë rrugë sapo dalin nga banesat e tyre. Ata janë të detyruar që të përballen me këtë situatë problematike. Në çdo ditë të vitit gjendja është e tillë. Në ver banorët i shoqëron pluri, ndërsa tani në dimër balta dhe ujë për shkak se infrastruktura është tepër problematike dhe lë shumë për të dëshiruar. Banorët e kësaj lagje të vjetër të qytetit të Vlorës kërkojnë që të merren masa për përmirësimin e infrastrukturës së tyre, duke qenë se dhe ata janë pjesë e përfshirjes në buxhetin e bashkisë për vitin 2020. Tërmeti i rënë më datë 26 nëntor, nxjerrët domosdoshme që të merren masa në drejtim të sigurisë në objekte. Në këtë këndvështrim, zbatuesit duhet të zbatojnë projektet e tyre, një nga elementet që është përcaktuar në rregullore dhe ligj, vendosjen e shkallëve të emergjencave në objekte. Inxhinier Zaim Sheha i thotë se shkallët e emergjencave duhet që të jenë edhe në pallatet shumëkatëshe në qytetin e Vlorës, edhe pas tërmetit fuqishëm që preku vendit, duhet që të ndryshojnë dhe normat e projektimit. Tërmeti i rënë më 26 nëntor nxjerrë të domosdoshme që të merren masa në drejtim të sigurisë në objekte. Në këtë kuadër duhet të zbatojnë normat e projektimit që synojnë të rrisin nivelin e sigurisë. Në këtë këndvështrim në objekte duhet që zbatuesit që zbatojnë këto projekte të kenë një nga elementët që është përcaktuar në rregullore dhe ligj, vendosje shkallës së emergjencave. Konvikti i vajzave në qendrën studentore të Vlorës është i pari në qytetin e Vlorës që ka një shkallë emergjence, ndërsa ka kërkuar edhe Universiteti Ismail Qemali që ta vendosë një të tillë. Inxhinieri Zaim Shehaj për televizionin 6 plus një Vlora thotë se është detyrim të vendoset shkalla emergjencave në institucione dhe objekte. Këto duhet hyrë në normat e projektimit dhe zbatimit të objektet dhe mbatarni e mëmbas, sidomos në institucionet publike që ka dëndësi është domosdoshme. Se cila ka një koridor, çdo godinë, çdo banesë ka një koridor që besoj edhe në projektuesit duhet ta kenë parashikuar, por unë nuk e zbatuar. Parashikojnë, sepse kushte teknike të projektimit e parashikojnë. Po është neglizhuar sepse nuk kemi patur pasoja si këto që ndodhin në kohët e fundit në Durrës dhe në Tiranë. Pra këto e ka rritur më shumë interesin për shkallët emergjencë. Këto shërben jo vetëm për tërmete, për rast flak, dhe më thënë emergjens, ta më mund bje me flak në një kat, mund ka shumë sa ato, ka gjëgjet veta, së mund dalin nga shkallët normale, se cilë e jetësën. Për e të parë aplikohet të tumë i fjallë që ne kërkuan dhe ato të universitetit, e shumë e domosdoshme me radhës, si domos me këto tërmete që ndodhim, ju do më shoqeroni të shikon një hapet dhe antipanik, dhe ka daljet me një eshme, do më thënë, përveç shkallëve,
shkallë emergjencës brenda gjithë parametrave. Pati interesim nga pjesa administrative e universitetit pasi pa shkallën tonë. Por si mund të dalësh në një rast emergjence, tërmeti apo zjarri nga shkallët e emergjencave? Kjo është shkalla metalike e emergjencës dhe mënyra e daljes si që pa dhe që demonstruam lartë nga dera antipanik. Këtu mund të... Mund të ikim dy veta si që po ikim veta. Dhe me shpejtësi një parë në bas dhe me shpejtësi dhe zbrecim poshtë. Nuk ka problem. Nuk ka problem, do me thënë, që në një rast tërmeti apo nuk një rast tjarë? Absolutisht që shikoni elementet e konstruksionit, kolonave, trarët rigjid, këto kontraventimet që e mbajnë vetë struktura, është uniform, shumë e sigur. Inxhinieri Zaim Shea i thekson se shkallët e emergjencës duhet të jenë edhe në palatet shumë katësh në Vlorë, dhe pas tërmetit të fuqishëm që preku vendin, duhet të ndryshojnë edhe normat e projektimit. Sigurisht që duhet të jetë në për palate, sepse veç të mirave të kësia s'ka. Në rastet e fuqive të mirë natyrës, zjarë dhe tërmetet, sigurisht, kjo duhet të jetë. Duhet të jetë si të vendë, me pa tjetër. Dhe mendoj që në situatën e tanishme të tërmetet të Tiranë-Durrës, duhet të ndryshojnë edhe normat e projektimit, që duhet të futen, me gjithse kanë qenë, po është neglizhuar. Se s'kemi patur katastrofa të kësaj natyre. Shpesh ndërtuesit ka neglizhuar në drejtim të normave të ndërtimit, por edhe me kushtet e sigurisë, ku shkallët e emergjencave, që janë një pikë kyçe në rregullore, nuk janë vendosur asnjëherë. Rritet çmimi biletave në muze, nga ndryshimi i çmimit përfshihet edhe Muzeu Kombëtar i Pavarësisë, të ardhurat që do të mblidhen do të shërbejnë për përmirësimin e infrastrukturës në muze. Ndryshojnë biletat për të gjithë vizitorët të cilët do të vizitojnë muzeumet në Vlorë, ashtu si kundre dhe në muzet e tjerë të vendit. Ndryshimi i çmimit të biletave ka filluar të ndihet edhe në Muzeun Kombëtar të Pavarësisë në Vlorë. Drejtori këtij muzeu i Strev Dobi thotë se kishte kohë që po diskutoi në lidhje me ndryshimin e çmimit të biletës. Kishte kohë që është diskutuar problemi rritjes së çmimit të biletave, gati 2-3 vjet edhe më parë. Në vitin rreth 2008-2009 ka pas një ullje të çmimeve të biletave, edhe Muzeu i Pavarësisë, Kombëtar i Pavarësisë së Vlorës e pati atë rënje nga 200 lek në 100 lek. Dhe u ridiskutua përsëri që të rritej çmimi i biletave gati në të gjitha institucionet kulturore, qoftë në parqet, monumentet e kulturës dhe sidomos në muzet. Dhe përfundimisht në fillim të muajit dhjetor ka dalë një vendim, një urdhër i ministrit të kulturës, ku janë përcaktuar e sankcionuar qartë të gjitha çmimet në parqet arkeologjike dhe në muzet. Që të ndalim tek Muzeu Kombëtar i Pavarësisë, çmimet në muze do të lëvizin do të jenë 300 lekë për vizitor e rritur, 200 lek për vizitorët që do t'jenë në grup mbi 12 veta dhe 100 lek do t'jenë për nxënësit. Roli besoj pa tjetër që do të ndikoj edhe në mbarbajtjen e muzeut, pasi të gjithë dimë që në gjithë botën përgjithsisht muzet i tejkalojnë me të ardhurat që kanë, i tejkalojnë shpenzimet që mbulojnë gjatë vitit, dhe vërtetë që në gjitha muzet e Shqipërisë, një pjesë të mirë hiq butrindin ose krujin, gjitha muzet e tjera subvencionojnë nga shteti. Përsa i përket të asaj që ju thatë që a do ketë në një rënje, në një stepje të hyrjes në muze, unë mendoj kështu. Është e mendim personal, edhe kam shprehur edhe në gjatë diskutimeve që kemi bërë. Ata që janë nisur për të ardhur në muze do të vinë. Ata që nuk vinë në muze, atëre ne nuk i detyrojmë dot të vinë, qoftë me çmimin 100 lek, qoftë me çmimin 300 lek. Për një pjesë të rëndësishme të popullatës, sidomos popullatës që është rezidente e qytetit ku ndodhet parku arkeologjik, ne po mundemi të marrim një masë që për të thënë që banorët e qytetit, për mua unë jam në grupin atyre që them që duhet të jenë të futen falas. Ndërkaq drejtori Dobi thekson se ndryshimi i çmimit të biletës pritet që të ndikojë pozitivisht sa i përket muzeut, i cili do të ketë kështu mundësi për të kryer edhe më shumë investime, apo për të plotësuar
ato gjëra që i ka më të nevojshme. Rregulli është që këto i kthehen Ministrisë së Kulturës, ata nëpërmjet thesarit, ne i kalojmë në fondin e Ministrisë së Kulturës dhe pastaj na i rikthejnë neve në bazë të kërkesave që ne u kemi bërë. Ku tek neve kemi ne plot, kemi gjithë ato dëshira dhe kërkesa plotra, për sidomos për pjesën e brendshme për riarendimin e muzeut nga brenda, për të objektet që kemi aty të mënyrat të mënyrë ti si thua ti ekspozojmë në mënyrë sa më bashkohore. Ne kemi diskutuar shumë për futur pak teknologji, pak televizion, video, audio me këngë patriotike. Po kjo është akoma në diskutime. Ne unë që në momentin e ardhjes tu kam pasur shumë dëshirë për një riarendim nga brenda, me të shikoni dhe me të shumë gjërat nga jashtë kanë ndryshuar, besoj për mirë. Edhe shpresoj që edhe me rritjen e çmimit të biletave besoj do të kemi më tepër akoma investime për gjithashtu një tjetër, të paktën për vitin në 2020, është menduar që një pjesë e mirë e të ardhurave që do të krijohen nga rritja e çmimit të biletës do të kalojë edhe për tërmetin e 26 nëntorit, edhe aqsat siç e ka paramenduar edhe Ministria e Kulturës dhe Qeveria. Tashmë qytetarët do të paguajnë një çmim të ri të biletave për të hyrë në muze, që sidoqoftë është një çmim simbolik për të njohur kështu me vlerat e historisë dhe traditës, por për të theksuar është fakti se Muzeu Kombëtar i Pavarësisë synon dhe ka propozuar që qytetarët e Vlorës të hynë falas në të. Ekipi i futbollit Orikumi është grumulluar në Vlorë teksa po zhvillon mini fazën përgatitore të dimrit. Trajneri Eqere Memushi është i kënaqur nga grupi që kanë në dispozicion, ndërsa thot se pritet të ketë afrimet cilësore në të tre repartet. Ekipi po merr ngarkesën e plotë, ndërsa përgatitjet po zhvillon në fushën sportive të Pyllit të Sodës. Orikumi ka startuar fazën përgatitore dimërore që po zhvillohet në Vlorë në fushën e Pyllit të Sodës. Në drejtimin e trajnerit Eqere Memushi, ekipi që gjendet në kategorinë e parë po zhvillon përgatitje mjaft intensive me qëllim që të jetë një mini fazë që të garantojë vazhdimësinë e rezultateve pozitive. Trajneri Memushi ka të plot grupin në dispozicion, ndërsa ndeshja e parë për këtë vit kalendarik do të luhet në Elbasan. Trajneri Memushi thekson në intervistë për televizionin 6+1 Vlora se synon afrimet cilësore në të tre repartet, ndërsa është i kënaqur nga grupi që ka aktualisht në dispozicion. Po është shumë mirë. Kishim planifikuar që pas të mbaronte faza para vitit të ri, jemi përgatitur për të bërë një mini fazë për gjithët që kemi në dispozicion. Kjo t'i shërbej për rritjen e gjendjes skuadrës dhe për vazhdimësinë. Duke parë që edhe kampionatin ndeshjen e parë të kësaj faze e nisim datën 25 janar në Elbasan. Grupi është i plot, po mundohemi të afrojmë ato afrime që të bëjmë të kenë diferencë, pra të afrojmë lojtarë cilësor, ku kemi nevojë në tre repartet. Mendoj që të qëmë atmosfide shumë mirë, gjitha kushtet i kemi të shkëllqyera, për të falemnderojmë edhe gjithë donatorë dhe presidencën e klubit Oriku. Shpresojmë që të bëjmë më të mirën. Por cila do t'jenë konkretisht ndëryrjet në merkaton e janarit për ekipin e Orikumit? Jemi duke bizetuar, jemi në tentativet e merkatos, presim për ato që thashtë qikë më përpara, për ato reparte që kemi në nevoj, sidomos në pjesë përpara. Pra. Mirë, nuk kondicionin e kanë të mirë, duke që janë serios, që në atë rinjë janë, unë uroj suksese dhe për të vitë të gjithës si skuadrë gëzuare vitën barë për të gjithë. Djetë, gjitha skuadra, pas pushimit të pra pushimi dimëror, gjithë skuadrat janë përgatitur për merkaton e tyre dhe për të bërë të gjithë një mini fazë për ta përballuar pjesën tjetër të kampionatit në mënyrë më të mirë. Po ne kemi një plan, pra në dy javët e para do të zhvillojmë pra tre javë bëjmë dy seanca para ditën mbas dite, pra tre në javë dhe tre kemi nga një seancë. Pra i bie që bëjmë 6 seanca në këto në këtë mini fazë, pra në këtë mini fazë prej 10 ditë shpas për aktore. Synimet tona janë të jimë që ne të jemi sa më lartë, se tuke parë dhe kondigjene e skuadra, kualitetin që ka skuadra, me ndoj që dhe mlojtari që do të jimë, do të jemi pra për t'i kreuar më qetësi vetës t'yre dhe klubit. I kemi të gjitha mundësit që për ne të jemi një skuadra e qetë në kajurën e parë. Ndërka që dhe kapiteni Orikumit, portieri Argent Halili, shprehet se faza përgatitore po zhvillohet nga ky ekip me ritmet mjaft të larta,
ndërsa synohet si objektiv qëndrimi në kategorinë e parë, që tashmë është i kapërcyer, por edhe renditja tek skuadrat më të mira të grupit. Deri tani po shkon shumë mirë. Kemi mbyllur javën e dytë të përgatitjeve. Grupi pothuajse është i plot. Shpresoj të ketë pak afrime sepse kampionati është akoma i gjatë. Shpresoj ta mbyllim ashtu si e filluam këtë fazë paraqitore. Edhe klubi ka një objektiv që për mua është i arritshëm. Të realizojmë objektivin që është hyrja në katërin e parë të grupit B. Nuk mendoj se kemi një distancë shumë të madhe. Është objektiv i mundshëm dhe kam besim se do arrim. Për momentin është shumë e mirë. Vazhdoj të punoj normalisht. Ndihem akoma i ri. Shpresoj të vazhdoj me këtë ritëm. Orikumi ka startuar kështumin i fazën përgatitore. Futbolistët janë grumbulluar në Vlorë, ndërsa stërvitjet po i zhvillojnë në fushën ku stërvitet edhe Flamurtari në Pyllin e Sodës, pasi të dy klubet kanë rënë në konsensus me njëri tjetrin. Ndeshjen e parë ekipi i drejtuar nga Memushi do ta luajë në Elbasan, kur starton kampionati në mesin e janarit. Ndërruar teleshikues, si shikoi informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ lajmesh në televizionin Regional 6+1 Vlora, ju uroj shikim të këndshëm programeve tona në vim. Bashkë mirupafshim.